Të dashur motra dhe vlezër të Elbasanit, i nderuar profesor doktor Sali Berisha, i dashur kryebashkiaku i Elbasanit Luciano Bolci, zgjedhjet në Elbasan kanë përfunduar që ditën që Luciano Bolci vendosi të lërë mandatin e deputetit për t'u kthyer qytetin Elbasanasve. Falemderit Luciano që ndeze flakën dhe shpresën e fitores të gjithë qytetaria Elbasanase, e cila u në përkëm në mënyrën më të pashpirt dhe mizore nga sekti i Rilindjes. Prandaj, ti nuk je sot vetëm përfaqësues i demokratëve, i Partisë Lirisë dhe i gjithë partive tjera opozitare dhe opozitës politike, por je, siç e thamë drejt zoti Bilibashi, përfaqësues i opozitës qytetare elbasanase. Faleminderit që ke ndezur flakën e fitores në të gjitha bashkitë e qarkut Elbasanit. Kur vija në qarkun Elbasanit për para 2 muajsh, thuaj Luciano e merë, po bashkitë e tjera vështirë, për para disa javësh thuaj ndahet 4-3, 3-4, sot nuk pranohet asnjë bashki humbur në qarkun Elbasanit. Dhe për këtë një merit jashtëzakonshme e ka Luciano, që është lokomotiva e fitores të opozitës në gjithë të qarkë. Dhe qarku i Elbasanit duhet i japi përgjigjen më të merituar Rilindjes dhe duhet dalë 7-0 për një arsye shumë të thjeshtë. Për një arsye shumë thjeshtë, sepse Rilindja e ka tandisi qarkun Elbasanit në të parafundit përsa i takon nivelit të mirëqenies në Shqipëri dhe nën kampion përsa i takon varfërisë në Shqipëri. Ndaj është krim të lëm popullin e Gramshit në dorë të banditëve që rrien me grushtë. Është krim të lëm popullin e Librazhdit në dorë të atyre që zien për tendera. Ndaj i ftoj të gjithë të votojnë Shefkin sot në Librazhd, një kandidat i shkëlqyer, Bedri Qypi në Belç, Asim Çekrezi në Gramsh, Servet Duzhën Peqin, Servet Duzhën Sërik, Zana Topin Prenjas dhe Mustafa Pashën apo Muçi në Peqin. Përsa i takon Elbasanit, kam qenë kaq shumë këto javë e do të vi përsëri dhe ju dini shumë mirë, mendoj se vendimi ynë është i pa diskutueshëm fitore për Luciano Bolcin që Elbasani t'i rikthehet traditave më të shkëlqyera, patriotike, adetare, kombëtare. Fitore për Luciano Bolcin që të ndalim shpopullimin dhe t'i mbajmë të rinjtë e të rejat në Elbasan dhe t'u krijojmë mundësi për të patur të ardhmen e tyre këtu. Fitore për Luciano Bolcin sepse Elbasani i ka dhënë arsim, dituri, shpresë dhe vizion gjithë Shqipërisë. Dhe Elbasani do t'i japi përsëri arsim, dituri dhe shpresë gjithë Shqipërisë, duke nisur nga 14 maj dhe duke zgjedhur përfaqësuesit e vetë më dinjitos në bashkinë Elbasanit, siç kemi profesor Lucianon, por edhe me shumicë dërmuese të koalicionit ton në Këshillin Bashkiak, me Bledi Imçin, me profesor Udinën, profesor Dorisin e gjithë të intelektual të shkëlqyer që duan kaq shumë këtë qytet. Elbasani duhet të përkas të rinjve. Prandaj gëzojmë shumë kur takoj të rinj nga Elbasani dhe i pyes se si po ecin gjërat në Elbasan. Profesor Luci do fitoj. Fitore për Luciano Bolcin, fitore
për të gjithë qytetarët e Elbasanit, fitore për 33-at e Elbasanit.